mëshirën ndaj hebrejve dhe të kristerve. Muhamedi, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, nuk ishte i mëshirshëm vetëm ndaj i thtarëve të vet, por ishte i mëshirshëm edhe ndaj kundërshtarëve të vet, qofshin ata hebrej apo të krister. Ja një shembull që flet shumë në këtë drejtim. Muhamedi kishte një fqinjë hebre që e dëmtonte. Ai për çdo ditë sillte mbeturinat dhe i hidhte para shtëpisë së pejgamberit. Kurse Muhamedi, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, sillej kundrejt tij me butësi dhe mëshirë, dhe këtë vepër të keqe të tij nuk e përballonte me ndonjë sjellje të keqe, por mjaftoi me pastrimin e mbeturinave. Kështu vepronte pejgamberi, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, sepse jetonte për qëllime fisnike dhe mendonte për shpëtimin e njerëzimit nga vështirësitë. Një ditë u ndërpren mbeturinat e këtij hebreu dhe nuk ishin më para shtëpisë së pejgamberit. Pejgamberi tha: "Ndoshta fqinji ynë është i sëmur. Prandaj me do e mos duhet ta vizitojmë dhe ta ngushëllojmë." Shkoi tek shtëpia e tij që ta vizitoi dhe e gjeti të sëmur, sikurse edhe e para mendoi. I tha fjalët e buta dhe i tha gajret. Hebreu u bepasua nga vizita e pejgamberit, edhe pse ky e pengonte vazhdimisht me mbeturinat e tij. Ai kuptoi nga ky gest se është pejgamberi i Allahut dhe nuk duroi dot pa i besuar atij, dhe hyri në Islam. Shihni se çfarë mëshire ka patur pejgamberi. Ai kishte dhëmsuri edhe ndaj njerëzit që i nxirrte lloj-lloj problemesh dhe pengesash. Shikoni se çfarë morali të lartë dhe sjellje fisnike kishte pejgamberi. Mëshirë ndaj idhujtarve. Muhamedi, i dërguari i Allahut, ishte njeri që ja donte të mirën të afërmit dhe të largët. Ishte i mëshirshëm ndaj armikut dhe mikut. Kishte një zemër të mbushur plot me mëshirë dhe dëmshuri. Ai nuk dinte të ishte i ashpër dhe i vrazhët. Idhujtarët e munduan, e keqtrajtuan, e persekutuan, e internuan. Mirë po, këto sjellje, krejt neveritse të tyre, u aktheu me bamirësi, mëshirë dhe kujdese i shumë që ata të udhëzohen. Aq shumë mërzite i për mos udhëzimet e tyre, sa që zbritën ajet e Kurani që ta ngushëllojnë dhe ti tregojnë që mos të mërzitet kaq shumë. Allahu e tregon këtë duke thënë: "Andaj ti, Muhammed, mos shkatro veten me dëshpërim për ta." A nuk është shembulli konkret për mëshirën e tij ndaj idhujtarëve rasti Taifit? Shkoi në Taif, i thiri në fe, në shpëtim. Ata lëre që e refuzuan, por edhe e qelluan me gur dhe e përgjakën. Kur erdhi Xhibrili dhe me lekët e kodrave që t'i ofrojnë mundësinë e hakmarrjes pejgamberit, cili ishte qëndrimi i tij? Çfarë tha ai? Ai tha një fjalë që ka hyrë në histori dhe ajo është: "Allahu im, falje popullit tim, sepse këta nuk dinë." A ka shembull më të madh për mëshirë ndaj njerëzve?